Ministria e Infrastrukturës Belinda Balluku inspektoi kantierin për ndërtimin e aksit Elbasan-Qafë Thanë, pjesë e korridorit të tetë. Ky segment është hetimi dallëndyshja e parë e korridorit të tetë, pavarësisht se janë 5 kilometrat e para, është shumë e rëndësishme që këtu të ecë puna ashtu siç duhet. Ne ndërkohë jemi duke punuar për projektin e By Passit të Elbasanit, që është shumë e rëndësishëm pasi tashmë është prioritet për ne. Ministria tha se rruga e re po ndërtohet me standarde. Do të nisim segmentin e dytë të pokti korridori, i cili do të rrisë numërin e kilometrave me këtë rrugë të re. Rruga është kategori B, dhe për ta kuptuar të gjithë qytetarët që na ndjekin, flitet për të njëjtin sistem si bypass i Fierit. Ky aks pritet që të shkurtojë ndjeshëm kohën e udhëtimit drejt juglindjes së vendit.